hapet për herë të parë në Korç Euro 1.1. Brendi i famshëm gjerman mbrin në qendër të qytetit. Me një eksperiencë 20 vjeçare në tregun gjerman dhe me 700 pika në të gjithë Gjermaninë, Euro 1.1 vjen në një ambient komod dhe bashkohor në qytetin tonë. Pas hapjes së saj 6 muaj më parë në Tiranë, në tre ambiente të ndryshme, gjithsesi do të gjej atë që i nevojitet për shtëpinë e vet, ku nuk ka nevojë të shkojë askund, pasi produktet e Euro 1.1 janë të gjitha të certifikuara nga Bashkimi Evropian. Janë 3500 produkte gjermane me mbi 20 kategori të ndryshme. Çmimi është tepër konkurues, vetëm 139 lek. Në ditën e saj të parë të hapjes, interesi ka qenë i lartë, kryesisht për enët e kuzhinës, të cilat janë të gjitha 139 lek. Përveç kësaj, në mënyrë estetike janë të paraqitura kategoritë si ato kozmetike, detergjent të ndryshëm, lodra për fëmijë, zbukurime për festa, vegla pune. Por për të gjitha pasionuarit pas kopshtarisë, ka shumë lëshmëri produktesh për të bërë sa më të bukur kopshtin, duke gjetur çdo aksesor të nevojshëm. Në këtë periudhë vere, lodrat e plazhit për fëmijë janë shumë të kërkuara dhe kur konkurrohet me çmimin Euro 1.1, ja vlen të vizitohet. Pas një eksperiencë 20 vjeçare në tregun gjerman, sjellim në Korçë linjën më të re të produkteve gjermane të certifikuara në Komitetin Evropian. Çdo produkt 1.1 euro e barabartë me 139 lek. Kjo linjë në Gjermani është shumë e prapër me përmi 700 dyqane dhe shumë e suksesshme. Më së fundmi ne sollëm në qytetin tonë të Korçës, tek ish agjencia, tek ish stacioni autobuzor. Ne do të gjejmë në këtë market që nga kuzhina, çdo gjë që mund t'i duhet në shtëpi, mobileri, aksesorë të ndryshëm, çdo gjë mund ta gjejmë në lidhje me shtëpinë, këtu që nga tapetet janë rreth 35.000 kode. Sidomos më e veçanta e këtij produkti është sepse nuk mund të gjejsh dot një produkt të njëjtë gjithmonë. Domethënë vin çdo furnizim vjen vin furnizimi i ri. Shpresojmë që e para njëherë këto produkte janë të një cilësie shumë të lartë, nuk janë produkte të prapura në çdo, janë produkte unike që nuk mund të gjejsh dot në çdo vend. Shpresojmë me ardhin e këtyre produkteve të rrisim edhe pjesën e standarditetit në qytetin e Korçës. Në showroomin e kësaj godine, të gjithë që janë në dilemë se si të arredojnë shtëpitë e tyre, tashmë kjo gjë lehtësohet përmes gamës së gjerë të firmës Nova, e cila prej vitesh tashmë është lider në tregun imobiliar shqiptar. Divan, kënde, poltrona, trapezari, karige, dollap, të gjitha me çmim të arsyeshëm dhe cilësi të lartë. Gjencën e Bio bën me dije se përveç këtyre në ambientet e Euro 1.1, klientët do të gjejnë dhe Smart Line, lidere e enëve të kuzhinës, ku përmes ngjyrave dhe elegancës, drekat dhe darkat do të jenë më të këndshme, jo vetëm në shtëpi, por dhe bizneset, të cilët kërkojnë klasin dhe stilin. E veçanta është se produktet e Nova mund të blihen dhe me këste, kjo fal një bashkëpunimi të ngushtë dhe me Unite Bank. Kjo godin përbehet nga tre kate, kati i 0, minus 1 është çdo produkt 1.1 euro, 139 lek. Kati 0 është gjysma është Nova, që edhe ki Nova është prej më se 20 vjet në tregun shqiptar, që ka mobilerit, kurse pjesa tjetër është Smart Line, pjesa e kuzhinës, pjesa e përzierë, çdo gjë që mund të gjesh në shtëpi. Standarditeti i Novës është në cilësinë e lartë, nuk është produkt i lirë, por në çmim është i lirë. Cilësia është shumë e mirë. Tjetër, Nova mund të ketë mbi 5.000 kode, që edhe ato ndryshohen, në më dhe nuk rinë të njëta, dhe ato ndryshohen nga furnizimin në furnizimin një produkte të reja. Ne i themi klientëve që në qytetin e Korçës nuk keni pse të shkoni në për rrethet e tjera, mund t'i gjeni të gjitha produktet që janë edhe në Tiranë. Këto janë prej nëse 3 muaj në tregun shqiptar. Pjesa tjetër që do të veçoja është që ne këtu mund të kemi bërë kontrat me Jute Kredit, që mund të vish të blesh një kënd, një qëfar të duash, edhe një qëse s'ke lek, mund të amarësh dhe i pagon me keste. Edhe kjo është një risi për dyqanet tona. Futesh këtu dhe mund të gjesh gjithë çfarë duhet për familje. E ndodhur në zemër të Korçës, Euro 1.1 fton të gjithë qytetarët dhe bizneset të bëjnë investimin e duhur për familjen dhe biznesin e tyre, pasi kënaqësia e klientit me çmimin dhe cilësinë e produkteve mbetet parësore.